tani si me njerë me situatën meteorologjike, pasi Kapitenëria e Vlorës dhe Durrësit kanë bërthirrje për ndalimin e lundrimit për shkak se pritet një përkeqësim i kushteve atmosferike. Por për të mësuar më shumë në lidhje me ndryshimin e kushteve atmosferike, temperaturave dhe gjithçka tjetër, për sot dhe për ditët në vazhdim, ne do të kemi në këtë moment në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Meteo Alp Hakil Osmani. Hakil, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë pritet të ndodhë në orët në vijim? Në fakt, pritet që vranësira të bëjnë më të dendura. Kemi të zhvillim të tyre kryesisht gjatë orëve të pasdites dhe mbrëmjes, duke bërë që si fillim të kemi prezente rrebeshjet e shiut me intensitetet e larta në zonat veriore, veri perëndimore, duke përfshirë të qarkun e Shkodrës dhe të Lezhës, pritet të kenë rreshje me intensitetet të larta gjatë mbrëmjes dhe natës vonë sot. Mëngjesi dhe paraditja e ditës së premte, si e zhvillim të këtyre vranësirave, rreshjeve të shiut, rrebeshje me intensitetet e larta, të cilat parashikohet që të paktën deri në orët e mesditës të përfshijnë të gjithë territorin shqiptar. Pritet pra ushtrësira perëndimore kryesisht të jetë ndikimin e këtyre rreshjeve, që her pas herë do të shihen edhe problematike situatë e cila do të vijojë deri në orët e pasdites. Qarqet të cilat pritet që të kenë edhe rreshjet me intensitetet më të larta, do të jetë Shkodra, Lezhë, kryeqyteti, po ashtu Pruja, Dibra, pritet të kenë prezente rreshjet me intensitetet të larta, po ashtu edhe më në jug, Durrësi, Vlora, Gjirokastra, Saranda, pritet që kryesisht gjatë orëve të mesditës dhe pasdites të kenë prezente rreshjet me intensitetet të larta, duke bërë që të shfaqin edhe në këto qytete her pas here problematika për sa i përket vërshimeve të ujit. Pritet që kjo situatë atmosferike të na shoqërojë të paktën deri në orët e pasdites dhe mbrëmjes dhe më pas të së premtes, pra i referohemi të premtes. Po, e premtja është dita e cila është problematike për sa i përket territorit shqiptar për rreshjet, por po ashtu edhe për parametrin e erës. Parametri i erës do të jetë mjaft i fortë duke filluar që në mbrëmjen e sotme dhe të paktën deri në orët e pasdites së ditës së premte, duke bërë që jetë me një shpejtësi edhe mbi 85 km për orë në detë hapur, duke si e kështu një dalgëzim edhe mbi 7 bat. Jo vetëm parametri erës, por edhe rreshjet do të jenë mjaft problematike në vendin tonë të paktën, duke filluar që nga ora 9:10 e mëngjesit deri në orët e pasdites, rreshjet do të jenë problematike të paktën në ushtrësirën perëndimore, dhe më pas gradualisht këto rreshje zhvendosen drejt zonave lindore, duke si e kështu një përmirësim gradual të kushteve të motit vetëm në orët e mbrëmjes së ditës ditës së premte, duke bërë që rreshjet janë sasira më të pakta. Do të jenë prezente po më pak. Po, e shtuna dhe e diela si parashikohet, Akil? Pra mund të themi që këtë ndryshim të befasishëm edhe këtë lloj kapriçoje të motit ta kemi vetëm gjatë së premtes me rreshje intensive në pothuajse gjithë territorin dhe e përqendruar më shumë në pjesën e ulëtërsirës perëndimore. Fundjava si parashikohet? Në fakt fundjava në ndryshim nga dita e premte do të jetë mjaft e favorshme. Do të kemi vranësira të shpeshta të cilat her pas here sjellin mundësira për rreshje shiu, do të jenë ulëtësirën perëndimore rreshje të izoluara dhe afat shkurtra, ndërsa disi më të dukshme do të jenë në gjysmën lindore të territorit shqiptar. Edhe diela do t'i ketë prezente rreshje, disi më të dukshme, por që do të jenë shumë pak se sa ato që do të përjetojnë ditën e premte. Pra do të kemi një fundjavë e cila do të ketë prezente vranësira të rreshjet e shiut, por sigurisht do të kemi edhe intervale me këllime të cilat më të dukshme do të jenë përgjatë pjesë bregëtare. Jo vetëm kushtet atmosferike, por po ashtu edhe parametri erës do të ketë një rënje të ndjeshme të tyre të ti, duke bërë që gjatë mbrëmjes vonë të ditës së premte, të ditën e shtunë, ditën e diel, shpejtësia e saj të jetë jo më shumë se 45 km për orë, duke u kthyer shumë normaliteti për sa i përket valëzimit në detë trafikut detar. E kuptoj, po nëse i referohemi temperaturave, si do të jetë ecuria e temperaturave ditën e nesërme për atë premten, pse jo edhe fundjava për ata të cilët ndoshta kanë parashikuar diçka? Në fakt, dita e sotme ka regjistruar temperatura deri në 30 gradë Celsius. Dita e nesërme sjell një rënje të menjëhershme të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet të jenë rreth vlerës 27 gradë Celsius në qytetet e zonës së ulët. Në vijën bregdetare do të kemi temperatura të ajrit jo më shumë se 25 gradë Celsius. Por jo vetëm dita e premte, edhe gjatë javës kemi një rënje të temperaturave të ajit, duke bërë që të afrohemi pranë vlerave normale për sa i përket muajit tetor, duke bërë që maksimumi të luhatë rreth vlerës 25 apo 26 gradë Celsius në orët e mesditës. Edhe në orët e para të mëngjesit do të kemi rënje të temperaturave të ajit. Po? Po, të lutem vazhdo, jo, kam një pyetje tjetër, po përfundoj mendimin.
Edhe temperaturat e orëve të para të mëngjesit dhe të mbrëmjes do të kenë rënje gjatë fundjavës, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të jenë rreth 7 apo 8 gradë Celsius. Nëse i referohemi gjithë muajit tetor, të paktën më aq, parashikime sa ju keni mundur të realizoni si Meteo Alb, do të jetë tetori pas ditës së nesërme në vazhdim një tetor tipik vjeshte, sa i takon temperaturave dhe sasisë së rreshjeve që mund të bien këtë muaj, apo do të jetë një tetor që do të jetë mbi vlerat normale nëse i referohemi temperaturave minimale dhe maksimale të tyre? Në fakt, nëse flasim për 15 ditën e parë të muajit tetor, parashikohet që të jetë një muaj i cili do të ketë, po themi kapriço, pasi do të kemi ditë të cilat do të jenë mjaft të favorshme, do të jenë me intervale të gjata me diell dhe në këto momente do të kemi prezente edhe temperaturat më të larta se vlerat normale, por her pas here presim episode të shkurtra të cilat jenë 24 apo 48 orë të cilat do të gjenerojnë rreshje në territorin shqiptar dhe në momentin që do të kemi prezente këto rreshje sigurisht që kemi dhe këtë rënien e temperaturave të ajit duke afruar pra vlerave normale. Kështu që do të jetë një muaj, nuk është se do të themi që është tipike vjeshtë, por do të ketë nuancat e saj. Po, nëse mund të të pyes Akil dhe nëse e ke informacionin, si parashikohet, si mendohet në bazë të ecurisë të jetë dimri si vjetshëm, do të jetë një dimër tipik, do të jetë një dimër i ftohtë, ndoshta me disa gradë më tepër se sa duhet nga normalja e temperaturave të dimrit, nëse e ke si informacion? Momentalisht është shumë larg për ta parashikuar dimrin, pasi jemi ende në vjeshtë, por që do të parë, nëse si do të jetë pasi muajit tetor, pothuajse është futur me tipare tipike të vjeshtës. Po nëse i referohemi rajonit gjatë këtij muaji tetorit, rajonit apo Evropës do të ketë ndoshta ekstremitete të motit parashikuara për mbytje si ato që ndodhen vetëm para pak ditësh javësh në pjesën e Evropës lindore apo nuk ka të tilla po themi situata të paraqitura. Nëse flasim për rajonin e Ballkanit, momentalisht kjo skuhi që do të prekë territorin shqiptar prek edhe vendet e rajonit dhe më së shumti do të jetë mali i zi, ai i cili do t'i përjetojë edhe prezencën e rreshjeve të konsiderueshme gjatë orëve të mbrëmjes së sotme dhe para ditën e ditës së nesërme, duke bërë që zonat perëndimore të malit të zihet, pse jo të kenë edhe përmbytje pasi do të kenë rreshje të konsiderueshme. Po ashtu edhe Kosova, Maqedonia e Veriut do të kenë prezente rreshjet e shiut, por për fatë mirë aty pritet që rreshjet jenë më pak, mos jenë ato sasira të cilat do të bjenë në territorin shqiptar. Pasi, duke qenë se ato do të zhvendosen si fillim në territorin shqiptar dhe drejt zonave lindore, duke prekur më pas Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, aty rreshjet do të vend më të moderuara, pritet që të jenë sasira më të pakta, duke mos patur problematika për sa i përket përmbytjeve. Edhe temperaturat e ajit për Kosovën, Maqedoninë e Veriut do të kenë një rënje të djeshme të tyre, duke bërë që maksimumet në Kosovë të zbresin rreth vlerave 19 gradë Celsius dhe në 21 gradë Celsius presin maksimumet në Maqedoninë e Veriut. Pra rajoni i Ballkanit pritet që kjo skuhi të sjellë jo vetëm prezente rreshjet e shiut, por po ashtu të rënien e temperaturave të ajit. Sigurisht që edhe kontinenti evropian her pas here pritet të preket nga këto rrebeshe shiu, nga studira të forta aere, kryesisht më së shumti javës tjetër pritet që më rrezikuar të jetë Europa perëndimore dhe qendrore, ku her pas here pritet të kemi prezente rrebeshet e shiut, dhe sigurisht, duke qenë se janë rrebeshe, ekziston mundësia që në zonat izoluara të shteteve të ndryshme të sjellë edhe problematika për sa i përket përmbytjeve. E kuptoj. Mirë, Akil, unë të falenderoj për gjithë panoramën e qartë të bërë që bërë sa i takon situatës meteorologjike nesër në vazhdim në vendin tonë, por jo vetëm edhe në rajonin e Ballkanit edhe të Evropës. Faleminderit, Akil, faleminderit Meteo Alb. Faleminderit ju.